Njësoj si këtu vetura. Në këtë rrugë kaloi edhe një tjetër të mërkurën e që për ndalesë kishte një kompani këtu në Suarek, jo për blerje, por për mashtrimin e punëtorëve të saj. Mirë po këta të fundit lehtësisht nga prezantimi i tre personave, arsyeja e vizitës dhe veshja e tyre e kuptuan se mund të kenë qenë mashtrues. Disa persona janë paraqitur si zyrtarë të inspektorit të policisë të Kosovës. Ata kanë dyshuar që janë zyrtarë të këtij institucioni. Dhe në bazë të provave dëshmive fillestare kemi konstatuar se nuk mund të jenë zyrtarë të inspektoratit policor. Jo e vështirë ishte edhe rënja në gjurmë me tre të dyshuarve dhe arrestimi tyre. Nga kompania deklaruan që nuk dëshironin të prononcuheshin para kamerës, mirëpo të njëjtit bën me dije që identifikimi i personave të dyshuar u bë pas kontrollimit të kamerave të sigurisë të cilat gjendeshin në objektin e kompanisë. Dy nga ata janë dërguar në mbajtje, ndërsa i treti pas intervistimit është liruar me procedurë të rregullt.